Mirëmëngjesi shikues të nderuar, jeni me edicion e lajmeve të orës 9 në RTK. Organizata për Media Evropës Juglindore me Selina Vjen, Semo shpreh shqetësimin për faktin se transmetuesi publik, Radio Televizioni Kosovës, vazhdon të jetë subjekt i presionit politik në Kosovë. Në një reagim të Oliver Vujovic, sekretarit të përgjithshëm të kësaj organizate, potencohet pozita rënd aktuale e RTK-s, trysnit e ndryshme të qeveris dhe politikës mbi të në përmjet formave të ndryshme që ndërlidhen her me atë financiare e her me paralajmërimet për dëbim nga objektet, pavarësisht se kuvendisi themeluesi ti nuk po gjen asnjë zgjidhje. Kryeministri Albin Kurti do të takohet sot me kryetarin Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj, në orën 12. Lajmin e kanë konfirmuar dje zyrtarët e AK-s. Në këtë takim, Kurti dhe Haradinaj do të diskutojnë për ecurinë e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Takimi mes tyre do të mbahet me ftesë të kryeministrit Albin Kurti. Ndërsa nesër, kryeministri do të takohet me kryetarin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, në orën 11. Dërsa kreu i PDKS Enver Hoxhaj është shprehur se nuk do të marrë pjesë në takim, ani pse Kurti ka bërë ftesë edhe ndaj tij. Deputetët e kuvendit do të mbidhen të ejtën në seancë plenare të inicuar nga PDK-ja. Teme debati do të jetë situata në sistemin arsimor. Një seancë plenare kuvendit të Kosovës do të mbahet të ejtën me temë për gjendjen e arsimit në vend. Kështu vendosi kryesia e kuvendit në mbledhjen e së hënës. Përveç debatit për arsim, në seancë do të ketë edhe pika të tjera, për të cilat foli ushtruesja e detyrës së shefës së grupit parlamentar të VV-s, Mimoza Kusari Lila. Përveç debatit për arsim, në mbledhje të kryesisë gjithashtu është dakorduar edhe për bërjen e komisioneve ad hoc për përzgjedhjen e tre anëtarëve të bordit të Radio Televizionit të Kosovës dhe gjithashtu tre anëtarëve të komisionit të pavarur të mediave. Konsiderojmë që është mëse e domosdoshme që sa më parë të ngritet funksionaliteti i trupave që i raportojnë kuvendit, të plotësohen të gjitha pozicionet të cilat kanë mbetur vakante për arsye të ndryshme, veçanti për shkak të mungesës stabilitetit politik. Seancën për gjendjen e arsimit e iniciojë PDK, e përveç kësaj, përfaqësuesit e saj kanë deponuar edhe një iniciativë ligjore për ligjin për TVSH-n, çka sipas Bedri Hamzës do t'i ndihmonte bizneset sidomos pas dëmeve nga pandemia COVID-19. Një prej çështje më të rëndësishme që do t'i trajtoj ky ligj është kalimi i pagesës TVSH-s në brendi, jo në kufi, ku kjo do t'i ndihmon shumë bizneset, do ndikon në përmirësimin e likuiditetit bizneseve dhe në uljen e kostos për bizneset. Shefja e grupit më të madh parlamentar ndërkohë theksoi se 30 maji do t'i gjejë të gjitha komisionet me agjendën legjislative në mënyrë që të procedohet në kuvend sa më parë. Me moton me një vaksin nuk qel vera dhe në sloganin qel maderën, gastronomët nga e gjithë Kosova do t'ja mësyen sot sheshit Skënderbeu. Në orën 18 ata do të protestojnë para qeverisë në shenjë pakënaqësie për masat kundër parandalimit dhe përhapjes së pandemisë COVID-19. Marr parasysh numrin e rënjeve të rasteve të vdekjeve, por edhe të rasteve pozitive, gastronomët kërkojnë nga qeveria që të lirohen masat dhe të hapet gastronomia në mënyrë që të mos psohen edhe më tej humbje në këtë sektor. Në një konferencë për medie, kryetari i Shoqatës së Gastronomëve të Kosovës, Petrit Klokoqi, tha se hapja duhet të bëhet tani gjatë verës dhe jo për fushata politike apo edhe për zgjedhjet lokale. E për lirimin e masave nesër, Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia do të mbajë një takim virtual me kryetarët e komunave të Kosovës. Takimi do të mbahet në orën 10. Në këtë takim do të diskutohet për masat anti-Covid. Lajmin e ka konfirmuar drejtori i Asociacionit të Komunave të Kosovës, Azan Ibrahimi. Ndryshe Oda e Hotelerisë dhe Turizmit ka paralajmëruar se do të ketë lirim të masave gjatë kësaj jave. Përmes një komunikate drejtuar medieve, kjo Od ka bërë me dije se Ministri i Shëndetësisë Arben Vitia ju ka kërkuar kohë deri të mërkurën për të vendosur për lirimin e masave. Të ndërruar shikues, ndoqët lajmet në RTK, ju falënderit për vëmendjen tuaj dhe miru pafshim në edicionin e orës 11.